shkencurisë. Në Gjirokastër është rikthyer eventi i radhës i Open Cinema. Ngjarja që vjen për të katërtin vit radhazi është çelur në pjesën e re të qytetit prej producentit dhe kineastit Skënder Jaçe. Përgjatë 3 netëve magjia e kinemas është duke sjell nostalgji retrospektiv imazhe të ralla të Gjirokastrës që prej vitit 1948 e deri tek filmat e fundit të kinemas shqiptare. Open Cinema po përcjell edhe një paketë filmash vizatimor për fëmijë, si dhe po shoqërohet nga emra të njohur të muzikës shqiptare ndër vite si Irma Libohova, Liliana Kondakçi e Kozma Dushi. Eventi është duke përkujtuar edhe kontributet e regjisorëve dhe aktorëve që nuk jetojnë më. E veçanta në këtë edicion është pse ne kemi zgjedhur retrospektivën mjaft të bukur që nuk janë shfaqur asnjëherë. Imazhet pa para nga Gjirokastra që nga vitet që datojnë nga vitet 1948 dhe deri në vitet 1970. Kronika të kohës, si pavarësisht ideologjisë ishte në atë kohë, imazhi mbetet i papërsëritshëm. Kinemaja ka një traditë gati shekullore në Gjirokastër, që prej vitit 1927, qyteti u bë shesh xhirim për disa nga filmat më të rëndësishëm shqiptar dhe të huaj. Studiuesi dhe aktori Ilir Lluri thotë se edukimi përmes ekranit të kinemas duhet të vijojë si në dimër edhe në verë, si një mundësi që jep dinamik tjetër jetës kulturore. Në ka qytet që i shkon kinemaja sigurisht që është qytet i Gjirokastrës, një qytet i cili ka qenë një nga atelet e hapura filmike për kinostudion Shqipëria e Re. Si pjesë e kinemas shëtitëse deri tani janë shfaqur filma me subjekt dramat bashkohore, si filmi Rrugës, që çeli eventin, por edhe komedi e aksion, si filmat Diell në shi apo Umbria.